gjeni dot sa ka kushtuar mbi vlerën reale, pa llogaritur që sa herë të kaloni do paguani prap për tunelin që u hap me taksat tuaja kush e gjen. Në fakt, ky tunel s'pari një herë është i ndërtuar me PPP, partneritet publik-privat, i gjithë rruga e Arbrit, që do të thotë i ka dalë shtetit shqiptar dhe ju ka dalë taksapagusëve shumë më lirë se sa rrugët që bëheshin sidomos dikur me tendera që pastaj ktheheshin në një histori abuzimi duke shtuar fonde për punime të paparashikuara. Këtu kontrata qysh në kryet herës u bë që për çdo gjë të paparashikuar e mbulon sipërmarrësi privat. Dhe imagjinoni nëse tani tuneli do ishte në mëshirën e fondeve publike, sa do na kishte kushtuar rruga e Arbrit. Ndërkohë që kostot shtesë në bazë kontratës i mori përsipër sipërmarrësi. A më kuptoni apo s'më kuptoni? Dhe ajo që do bëj shteti është që do ta shlyej detyrimin, po jo detyrimin mbi kostot shtesë, sepse ata ka marrë përsipër sipërmarrësi, por detyrimin mbi fondin limit të parashikuar. Ndërkohë që rruga e Arbrit dhe tuneli, sa t'jem unë këtu, nuk do kenë taks, që t'jemi të qartë. Nuk do kenë taks, nuk do kenë tarif, nuk do kenë toll, si quhet, të rrugës sa t'jem unë. Më mbrapa, shifni e bëni pastaj, po sa t'jem unë jo njerë, që t'jemi shumë të qartë. Super fare ka dalë, por ka valizime, lëkundje makina, se nuk ja pas kënë bo yzmetin mirë shtrimit me asfalt, ose nuk kanë pas makinerit e duara. Por nëse klas fare pas ka dalë, tuneli Murrizit, era Europë po vjen çdo sep Shqipërisë, Eltoni, e ka gjetur që tuneli Murrizit, por ndërkohë mendon që nuk kanë qenë makinerit e duara. Në fakt, makinerit sot të kompanive të mëdha që punojnë në Shqipëri shqiptare janë të gjitha të njëjtave standarde siç punojnë kompanitë e mëdha në Europë. Këtë e them me bindje. Sepse disa nga kompanitë tona punojnë dhe në Europë tani më, që ta dini. Kurse për sa i përket nuk ka asnjë sinjalistik, zero, po hik, zero, shiko. E para njëri nuk di për çfarë sinjalistike e kishe fjalën, e dyta po përsëris që nuk është hapur tuneli për qarkullimin e lirë, hapet nesër, në 14 mars.